Prap një ditë e vet, thot, a ke nevojë diçka? Thot, jo, alhamdulillah, Zoti boll, thot. Dhe, po m'jep. Kur ai, mas disa ditëve prap ai hoxha, thot, kallzom, thot, çka ke, thot, nevojë, thot, mos rri keq. Tash ki kur e pa se hoxha s'po nalet, tha o hoxhë, tha po mos u mërzit se filan zingini, tha ashtu, a, tha qysh m'u rahatove. Tha o hoxhë, tha unë që disa ditë, që 3-4 ditë, tha jam tu e falë, tha namazin mas teje. Po lipka me e bon kaza dhe një herë qat namaz, çka e fala deri sot mas teje. Tha se derisa thash Zoti është ai i cili ma sjell rrëzkin, ti nuk besove, kur thash filan fisteki, besove, a ai filan fisteki ka ma bereqetli dhe ma i madh se Zoti?